Alianca Kuqezi kushtoi vëmendje vizitës në Tiranë të ministrit të jashtëm të Serbisë Ivan Mrkic. Në pikun e debatit ndërkombëtar rreth bisedimeve Prishtinë-Beograd për veriun e Kosovës, Alianca Kuqezi vëren se Ministria Jashtme ka konsumuar tradhtin kombëtare, duke mbajtur të fshehtë këtë vizitë. Protestën e saj ndaj vizitës së diplomatit serb, sekretari për marrëdhëniet me jashtë i Aleancës Kuqezi Lisem Bashkurti, e lidh me të shkuarën e tij si zëdhënës i Miloševićit që kreu krime çnjërzore në Kosovë. Ky takim ka më shumë se një javë, i cili mbahet në terr informativ, sepse politika jashtme diplomacia shqiptare për disa vite operon si sistemin e Versailles në mënyrë konspirative, duke shkelur një nga parimet themelore demokratike që është diplomacia publike. Është detyrim i politikës jashtme diplomacisë shqiptare të informojë menjëherë opinionin publik e para për CV-n e ministrit jashtëm të Serbisë, i cili është pasues i detashmentit Miloševićit, Nikolićit dhe të gjitha asaj kaste politike që bëri genocid dhe krime kundër njerëzimit në Kosovë dhe që nuk e pranojnë këtë opinionalisht. Së dyti do të njoftojnë agjendën në këtij takimi dhe së treti të zbardhin rezultatet e këtyre bisedimeve. Zoti Bashkurti akuzoi qeverinë shqiptare se po tradhton interesat kombëtare. Ai e lidhi me faktin se në ndryshim nga vendet e BE-s që e kanë kushtozuar procesin e integrimit të Serbisë me njohjen e pavarësisë së Kosovës, qeveria shqiptare duket hapur se po bën të kundërtën. Informojmë opinionin publik se shtete shumë demokratike si Gjermania, Britania, Italia, Austria, madje edhe institucionet Bashkimit Evropian e kanë kushtezuar në mënyrë strikte dhe të përstritur integrimin e mëtejshëm të Serbisë vetëm me njohjen e pavarësisë, sovranitetit dhe të integritetit të Kosovës. Këtë nuk e bën vetëm politika jashtme dhe diplomacia shqiptare. Alianca Kuqezi tërheq edhe njëherë vëmendjen. Asnjë bisedim, asnjë akt, asnjë hap, asnjë veprim nuk do të ndërmarrë politika jashtme dhe diplomacia jonë pa kushtëzuar Serbinë me njohjen e pavarësisë, sovranitetit dhe tërësisë territoriale të Kosovës. Alianca Kuqezi e priti me protesta në aeroportin Nën Tereza diplomatin e Beogradit, që njihet si një prej përkrasve të Miloševićit gjatë luftës në Kosovë. Me pankarta që shprehin nota të shtuara patriotike, përfaqësuesit e Aleancës gjetën gjithsesi një mënyrë origjinale për të ngritur zërin ndaj heshtjes së qeverisë shqiptare për këtë vizitë.